Ta e që në kesh ka flarë. Do shmeloni janë mu përgjigje, tani me pyt. Unë për të thëmë, shumicën e rasteve, kryesit e klubit, lypin, për shembl, dolje në Evropë. Te aguzon mi e papsirë si trener, djemve 18 vjeqar, 19 vjeqar? Unë e vesh një sanë e di. Zgudzon se shkon të shpia, që aty e problemet e trenera. E projekti o tjetër sen. Alban, edhe personale edhe tjetër sen. Po da kemi probleme shumë. Mështë i përbash, që ato është problemi, që aty e problemi kërësur. Se ambicjet e klubit që në qashtë. Projekti i klubit nuk bëhet veç pi kryesis klubit. Se kryesia klubit nuk ti bjen ty futbolistat me zërë skuadër. Ani pëse s'pishtim pra ti qëta tritë? Varë, se shkon të shpia. Na lejojnë, s'mon është, pëse do të më bo realist, që s'pë guzojnë, që s'pë ju japin hapsirë të të më gjithë. Shënoli Ibrakovicin mi shtik të atri që erë këtu në amoj të ligjerot të atri urë në emision. Kuj ka shti? Kush, kuj ka shti? Ka gjasht dit i ka shti. Cëll ti ka shti? Ta që i përmeni Adem. I ka shti barë situatën matë shtirë që ju konë të ropi ligë. Mas pori do një me pos një uri për futbolist si mi përmeni. E pora. Ali Shabani e viti parë në Prishtinë është. Shumë një ri, shumë një ri, nuk është. Pesë rrug, pesë rrug e zukëtë në Prishtinë. Po që është po dhullitori i ri, ka lujtë në strug një sezon, ka dollë skrë. Po mirë dhe. Po liga e është i ri. Ai nuk ka orë si futbolist. Po nuk ka orë si futbolist. Po nuk ka orë mëraj si futbolist. Tu ula e është i ri. Ja, e së orë si ri. Po këta ka nërë... Ka pashti që është i ri. Këta ka nërë si futbolista dëshmë... Po veshti, jo ti thepë se si shti një Ibrakovici. Ibrakovici ka shti gjosht. Se si ka shti? Gjosht i ka shti. A di kur i ka shti? Kur? Kur i ka po që s'ko të zero gjosht për me buë diqka me pështu kampionotit. Që ta shtë ka zëjnë? I ka shti kur u bërë mas rëziki. Po s'ka po s'kën me shti. Nuk ka pos kërë mështi, se ka pos probleme, ka pos lëndime, ka pos lejtor që si ka ndonë fush heq, po ju të mështi dikën se s'kishore. Jo, lejtor fush i ka ndonë krejt. Jo, si ka ndonë do, ti e konë aty nuk i ka ndonë do lejtor. Po si ka ndonë? Po e din ti shumë. Jo, ti haj kalzëma. Po ju të kalzën aty se ti e konë aty. Po ti po thu si ka ndonë, unë po të mi ka ndonë. Haj kalzën, ju si ka ndonë. Po futbolisht i ta ka pojë këtu Prishtinë si vjet. Unë e po thëmë që s'ka ndohë. Ma në kalëzëma. Unë mirë që s'ka ndohë. Po kalëzëma. O jo, po s'po du me... Po jo, s'pe dishe. Arsim. Po granësim. Jo, këtu sene që po i thuti, ma s'pori ti po këshyr me arshytu pak një farfur me Ibrakovic. Jo, bre s'pe arshytu. E pora, e dyta, Ibrakovic nuk ka pos qore pa i shti se s'ka pos kën me shti. Nuk ka pos alternativ. Arlin Shraboni në ka shti... I ka pos mëre krati, i ka pos ata si ka shti para ty në... O qysh më në zëtni i ka morë përforcime, në thujza, nuk e kalu asë një minut. Po e se ka shti, po i ka shti trit, pro. A dim se i ka shti? A s'ka mujtë në shti djetri. A dim se i ka shti? Vesh pak, bre, vesh pak. Ka shti Arlin Shrabonin, mbroj s'krohot majt... Arlin dhe super lojtar. Mënë të mi lujtë shumë pozita. Po lujtë shka lujtë. Po lujtë shka lujtë. Këndër Olpionë, se këndër eshti një balkonit... Se është eliminu Lopi pri Lopit për kup, është pikërisht aj, se në atë pozicion ka qalu Prishtina në atë ndeshje. Që se këni këshyrë lojën. Dhe që atë që po thu e kam bojkotu... E kam bojkotu lejtorët i Ibrakovicin. Nuk ka pos alternativa që ka me shti zëtë një, se nuk i kishti as qita. Qita futbolist tri që i ka shti, përshkak se nuk ka pos kërë me shti tjetër. Që ata, do në nuk ka pos zirë të tjetër. Jo, halali kuft është të ropi ligë. Halali kuft. Për punën që e ka bua, aji Prishtina së divun pasujat. E ka morë, jëjë, nuk o faj absolut. Aji e ka morë Prishtinën në ngorë, edhe për kup, edhe për titë. Nuk u konë larë Prishtina. U konë 7-8 pikë që se s'ga bëj. Një me pikë u konë. Një me të pikë. Ani, me 13 është buë diferencë. Zegrioja, kjo e ka morë me 11. Leqi s'ka mujë, as ejer s'ka mujë një morë titullit. Po mirë dhe, për që ata shkojt e shpija. Për që ata shkojt e shpija, s'mujt i me bukur gjë. E qka thash unë dhe i porzit? Qka po fonë? Jo, me thash që të rritë, zënë një jepë, shumë hapsirë. Arsim, unë e të ugonë. Arsim, dole me erë të Prishtina.